Pas protestës kombëtare të mbajtur në 22 dhjetor, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka paralajmëruar rifillimin e betejës opozitare në muajin janar. Gjatë një takimi me mbështetësit në Manëz, Berisha u bëri thirrje demokratëve për mobilizim të përhershëm në sheshe, duke theksuar se protesta do të jetë forma kryesore e qëndresës politike. Ishte betejë e fituar nga ne në rrafshin e të drejtës, në rrafshin e të drejtës. Tani duhet të betohemi, të zëmë sheshin dhe t'i rikthehemi sheshit çdo natë gjersa të përzëmë atë. Të mos mendojmë se rruga është dhuna, jo, rruga është qëndresa jonë, sheshet, sheshi duhet të jetë i yni dhe Edi Rama ikën si mi, nuk mund të qëndrojë aty. Pra, hymë në vitin 2026 me një mision, si misionar, si misionar. Në fjalën e tij, kryedemokrati hodhi akuza të forta ndaj procesit zgjedhor të 11 majit, të cilin e cilësoi si të grabitur përmes blerjes së votës, përdorimit të parave publike dhe presionit të grupeve kriminale. Nuk ka zgjedhje, sepse kur një kryeministër vendos të mos dorëzojë pushtetin, ai pastaj ka të gjitha mjetet në dorë për të shtypur votën, për të manipuluar votën, për të blerë votën. Berisha përsëriti gjithashtu akuzat ndaj zëvendëskryeministres Belinda Balluku, duke e vendosur atë në qendër të abuzimeve me fondet publike. Sipas tij, një nga aferat më të rënda mbetet ajo e portit të Durrësit. Vetë secili prej jush mos shkojë kërkund, të nalet pak tek porti i Durrësit, vetëm aty. E bëjnë transportin e mallrave më pak të kushtueshëm. Çfarë ndodh? Porti ka mbi 1.300.000 metër katror. Aty do ndërtojë pishina ndërkombëtare dhe marinën më të madhe. Kreu i Partisë Demokratike u ndal edhe tek hetimet e SPAK-ut për tenderat në Agjencinë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit, duke iu referuar gjetjeve të prokurorisë së Ergys Agaçit, të cilin e cilësoi si figurë kyçe në vendimmarrjen informale të qeverisë. Ekziston një rrëmbim i tmerrshëm tokash i Ergys Agasit me Dallandyshe Bicin. Zyra e Ergys Agasit o miq ishte si zyra e kryeministrit. Faleshin, shkonin ministra, shkonin gjykatës, shkonin prokuror, shkonin zyrtar të lartë, drejtues agjencisë tek ai aty. Në përmbyllje, Berisha paralajmëroi se përveç protestave përpara kryeministrisë, opozita do të ashpërsojë edhe aksionin e saj parlamentar, duke sinjalizuar një përballje më të fortë politike në muajt në vijim.